Fermerët e zonës së Maliqit po shkojnë drejt falimentimit të plot për shkak se prodhimi i tyre ka ngelur stok në magazin ose është hedhur në lum. Fermerët fajsojnë shtetin pasi sipas tyre importi produkteve nga vendet e tjera në mas ka bërë që prodhimet buqësore të zonës të ngelen stok. Se thatësirë ndikoi klima, ujë për 2 ditë nuk kishte dhe shkoi kaq rendimenti. Tregtarët po dihet që futin nga jashtë, po me kosto më të lirë gjoja në përmjet manovrimit tyre, korupcion, me doganat. Pleja kimike kam vatu katastrofë, nga 35.000-36.000 lekë që e menë më muren, kam vatu 100.000 leka. E gjaj e parë që do t'jedhim grurit asë që për momentin, është me zero kosta, në dalim me umbje. Tokat me qirat, plugin, frezim. Fermerët shprehen se mungesa e subvencioneve, rritja e naftës dhe plehrave kimike, po i qonë këta të fundit drejt falimentimit. Po vitet e tjera, për shembull, i kemi hedhur edhe në lumë. Kemi dalë me minus, s'kemi marrë as lekat tona, për shembull. Tani për tani, si vit, 3.700 ka shkuar, po treg nuk ka fare, pet janë nuk pyet njeri, cilin nga jashtë dhe nuk pyet njeri. Të vi, të pyesi njërë, të shikoje. Shpet, janë me kumtale, me tone. Mos futin mal nga jashtë. Shteti ka lënë jashtë vëmendjes fermerët, të cilët çdo vit përballen me të njëjtën situatë. Mos shitja e produkteve buqësore i detyron fermerët i hedhin produktet e tyre në lumenj, apo të përdorin këto të fundit si ushqim për bagtit.